Mbretëria e Serbisë pushtoi Kosovën në vitin 1912. Menjëherë pas kësaj, filloi procesi kolonizimit të Kosovës me serb. Pushtimi i Kosovës nga Serbia u shoqërua me krime të rënda ndaj popullsisë shqiptare. U zbatua politika e dëbimit të shqiptarëve për në Anadolë. Dëbimi i dhunshëm i myslimanëve, domethënë shqiptarëve nga Kosova, nga Sandžaku dhe nga Maqedonia, filloi në luftën e parë ballkanike në tetor të vitit 1912. Sipas dokumenteve të diplomacisë serbe, deri në gusht të vitit 1914, nga viset e si përthëna janë shpërngullur 281.727 banorë, duke mos i llogaritur fëmijët e moshës deri 6 vjet. Familjet shqiptare prej rajoneve sa po pushtuara në për Greqiu deportuan për në Turqi. Popullata myslimane e shteteve balkanike duhet vendosej në brigjet e Anadolis, ndërsa shqiptarët për poshtë në Turqi duhet vendoseshin edhe në vilajetet Halep dhe Bagdad në Siri dhe në Iran. Në pronat e shqiptarëve shpërngullur me dhunë, qeveria serbe solli mbi 20.000 familje serbe, ndërsa qeveria e Malitzi planifikonte të vendoste 5.000 familje në rrafshin e Dukagjinit. Shpërngulja me dhunë e shqiptarëve vazhdoi edhe në kohën e Mbretërisë së Jugosllavisë. Pas kthimit të ushtrisë serbe në Kosovë në vitin 1918, shpërngulja e dhunshme e shqiptarëve pa mundësi kthimi ka vazhduar deri në luftën e dytë botërore. Për pos shpërnguljes për në Turqi, një numër i madh i shqiptarëve kanë emigruar edhe për në Shqipëri. Historiani dhe akademiku serb Dimitrije Bogdanovi në veprën e tij Libri për Kosovën thotë se vetëm në vitin 1921 nga viset shqiptare në Jugosllavi janë shpërngulur për në Shqipëri rreth 40.000 shqiptarë. Më 7 tetor 1938, Ministria Ushtrisë e Mbretërisë Jugosllavisë i jep urdhër për vazhdimin e shpërngulljes së shqiptarëve. Ndërkaq, Komanda e Armatës Tretë propozon masa që ky aksion zbatohet me maturi në mënyrë sistematike, por edhe energjike. Të vendoset këtu elementi serb dhe të bëjnë përpjekje që brenda një kohe sa më të shkurtër, masat kompakte të fuqishme të Arnautëve të shkatërrohen. Në fillim të vitit 1936, Turqia kishte shprehur gatishmëri për të lidhur me Jugosllavinë në marrëveshje formale për shpërnguljen e 200.000 banorëve, të cilët për nga mentalitet janë të ngjashëm me turqit, në mënyrë që në Turqi të asimilohen më lehtë. Ndaj shqiptarëve që nuk i lishuan Trojet Dardane, serbët ndoqën politikën e forcës të genocidit dhe të kolonizimit. Ndaj politikës kolonialiste serbe në Kosovë, përfshi edhe atë ndaj shqiptarëve në Maqedoni dhe në Malzi, kancelaritë e Evropës kurrë s'kan reaguar. Për krimet serbe ndaj shqiptarëve në kohën e luftrave balkanike 1912-1913, flasin edhe dhënat e disa studiuesve dhe intelektualve serb të asaj kohe, të publikuara në shtypin e kohës në Beograd, si dhe në periudhat e mbonshme. Në periudhën e Mbretërisë Jugosllavisë, vrasje mbi popullsinë shqiptare kanë kryer të ashtu quajturat aradha fluturuese të ushtrisë, të policisë dhe të qetnikëve serbë. Politikën imperialiste serbomadhe të periudhës së luftrave balkanike e ka demaskuar edhe publicisti dhe socialdemokrati serb Kosta Navakovi, autori librit 4 muaj në Shqipërinë qendrore, Beograd 1914. Në vitin 1912, në gazetën Radnicje Novje të Beogradit, midis tjera shaj shkruan, ka dalë në skenë një serbi imperialiste, pan-serbia, e dinastinë e saj pan-serbe dhe me militarizmin pan-serb. Imperializmin i egër, brutal dhe i pamshirshëm, ndërron për ngjalljen e perandorisë së Dushanit. Kosova është një territori pastër shqiptar, serb në të ka vetëm 10-15%. Imperialistët serb kanë përdorur taktika dhe metodat luftarve mesjetar, apo të pushtuesve kolonialist, shfarrosjen e popullatës shqiptare nën pretekstin e zhvillimit të operacioneve ushtarake, çarmatosjen e popullatës shqiptare, shtypjen e qendrës së armatosur të shqiptarëve. Në vitin 1912 dhe 1913, serbët kanë vrarë 120.000 shqiptarë, burra, gra, djem, pleq, plaka dhe fëmi. Qindra fshatra janë goditur me armatime të rënda, artileri dhe topa. Një numër i madh i fshatrave në Kosovë, por edhe në Maqedoni, janë djegur. Të paktën 50.000 shqiptarë për ta shpëtuar jetën nga masakrat e forcave ushtarake serbe, u detyruan të praktikojnë trojet e veta, të bëhen refugjat dhe të ikin për në Turqi dhe Shqipëri. Kjo politikë shfarrose ndaj shqiptarëve të Kosovës
e dobësoj faktorin shqiptar në të, por në asnjë mënyrë nuk e ndryshoj karakterin shqiptar të saj. Me këto vrasje masive të kryera ndaj shqiptarëve në Kosovë, Serbia synon të ta zbrazat vend, e mënyrë ta kolonizon të me Serb dhe Malazez, si dhe ta serbizon të atë. Ambasadori Rusis Cariste në Beograd në periud në luftarëve balkanike, ka qënë Nikolaj Hardvi, i njohur për idetet i panslaviste, ka qënë edhe më Serb se Serbë. Në prak të luftës parë botërore ka ushtruar në dikim të jashtë zakonshëm në politikë në qeveri Serbë, ka mbështetur fuqimisht pushtimin e Kosovës dhe dviseve tjera shqiptare, si dhe krimet e ushtrisë Serbe edhe të njësive paramilitare dhe i populatës civile shqiptare. Prej vitin 1918 deri në vitin 1938, ushtria pushtuese serbe ka djegur dhe ka shkatruar 320 fshatra shqiptar. E vetëm në periudhën e viteve 1918-1921, në viset shqiptare, serbët kanë bërë një terror, deri atëherë të paparë në Evropë. Kanë vrarë 12.326 vetë, kanë burgosur 22.160 vetë, kanë plaçkitur 50.515 shtëpi, ndërsa 6.125 shtëpi kanë djegur. Të dhënat saktuara për krimet serbe ndaj shqiptarëve në Kosovë në kohën e luftrave balkanike jep edhe Leon Trotski në një artikull botuar me titull Prapa perdeve të luftrave balkanike, të publikuar për herë të parë në Kievskaja Mys, në Kiev, numër 355 datë 23 dhjetor 1912. Për hetimin e krimeve serbe ndaj shqiptarëve në vitet 12-13 u formua edhe një komision ndërkombëtar. Për vrasjet e konstatuara u hartua një dokument me titull Raporti Komisionit për investigimin e shkaqeve dhe përrjedhjen e luftrave balkanike. Raporti u publikua në Washington DC në vitin 1914. Komisioni lartë përmendur përbëhej nga profesorë universitar dhe individ të tjerë eminent nga Franca, Britania e Madhe, Shqipëria, Gjermania, Austria dhe Rusia. Antarë të këtij komisioni ishin edhe tre laurant të çmimit nov. Në periudhën prej vitit 1919 deri në vitin 1920, prej mbretërisë së Jugosllavisë për në Turqi, jashtë përmbulur gjithsej 255.878 musliman ose shqiptar, prej tyre 215.412 shqiptar, 27.884 turqi dhe 2.582 bosnjak. Për shpërnguljen e shqiptarëve për në Turqi, për uzurpimin e tokave tyre edhe për terrorin mbi ta në regjimin e monarkisë serbe, i jepen të dhëna edhe në enciklopedin ushtarake, Vojna Enciklopedia, Beograd, 1972. Autori Gjelal Zejneli, në analizën e publikuar të Koha Javore, na sill në vëmendje politikanin serb nga Kroacia i periudhës mes dy luftrave botërore, Svetozar Pribičević, i cili i shprehur se pas vendosjes diktaturës, mbretëria Jugosllavisë ka intensifikuar pastrimin etnik të trojeve shqiptare. Me çrast rolin kryesor ka luajtur klubi kulturor serb në Beograd, i drejtuar nga Slobodan Jovanovići, profesor i fakultetit drejtësisë, historian dhe rektori Universitetit Beogradit. Ky klub në cilin të tuboheshin akademikët serb, intelektualet eminent dhe profesorët universitar, bështetej edhe nga administrata shtetërore, me një marrëveshje që do të arrihej. Parashikohej që personat të cilët vullnetarisht heqin dorë nga shtetësia Jugoslave, do të lirohen nga gjitha tatime dhe nga detyrimet ushtarake, si dhe transporti falas për ata të cilët pasurinë e vetë patundshme do t'ja lënë shtetit. Propozimet e shtab të përgjithshëm të ushtrisë së mbretërisë së Jugosllavisë u miratuan si masa për shpërnguljen e suksesshme dhe të shpejtë të popullatës joslave për në Turqi dhe Shqipëri. Ja pra, kjo ishte tragjedia e shqiptarëve të Kosovës. Faleminderit.